dy dekada më parë, Japonia ishte ekonomia e dytë më e madhe në botë. Dhe një dekadë më parë, ekonomistët bënin parashikime se kur mund të tejkalonte dominimin ekonomik të SBA-ve. Kjo nuk ndodhi dhe që prej viteve 90, prodhimi i Japonisë ka qenë në stagnacion. Gjatë kësaj periudhe, është tejkaluar nga Kina dhe ka mbetur shumë pas SBA-s. Ekonomistët i kanë klasifikuar ekonomitë në botë në 4 lloje. Ekonomitë pa zhvilluara, të përparuara dhe ekonomisi Argentina e Japonia. Argentina ka pasur të gjitha mundësit për të qenë ekonomi e suksesshme, por ende nuk është. Dhe Japonia ka patur çdo arsye për të dështuar, por ende nuk klasifikohet e till. Pas më shumë se 3 dekada në stagnacion, ekonomia japoneze tenton të rimëkëmbet. Pasi një sër faktoresh ekonomik, luajnë në favor të saj. Stagnacioni ekonomik mund të mos jetë një problem unik për Japoninë, por mund të jetë proces që do të ndodhë në të gjitha ekonomitë që presin të bëhen të avancuara, por thjesht në Japoni ka ndodhur së pari. Gjithashtu vlen të shohim se si Japonia dhe me shumë gjasa ekonomitë e tjera mund të menaxhojnë këtë stagnacion për të zhvilluar ekonomi që nuk varen vetëm nga rritja ekonomike. Pavarësisht këtyre problemeve, Japonia konsiderohet vend me standard të lartë jetese. Teknologjikisht, Japonia ishte shumë më përpara se të gjithë rivalët e saj të përparuar, adaptuan kompjuter më shpejt se perëndimi dhe po i përdornin në funksion të të qenit njerëzit më produktiv në planet. Por, sipas ekonomistëve, Japonia ka mbetur në vitet 2000, gati 24 vite pas. Dikur ishte shembull përcaktuesi teknologjisë së lartë, tani po lufton me adaptimin e këtyre teknologjive të reja. Kompanitë e saj po bien në raport me rivalet e saj në SBA. Vetëm Microsoft dhe Apple së bashku vlejnë më shumë se të gjitha kompanitë në Japoni. Përveç Sony, nuk kanë pothuajse asnjë ndikim global që kishin dikur. Japonia prodhonte një pjesë masive të telefonave celular në botë dhe telefonat japonez konsiderohen më të avancuar dhe më të vlefshëm se telefonat celular të zakonshëm. Tani, ky tregues fitimprurës dominohet nga kompani nga SBA, Korea e Jugut dhe Kina. Rënja e dominimit teknologjik e ka dëmtuar ekonominë në shumë mënyra sesa thjesht të humbas shitjen e telefonave celular. Brenda një ekonomie, teknologjia mund të përdoret gjithashtu për t'i bërë punonjësit ekzistues më produktiv. Një punëtor i vetëm që gërmon me ekskavator është në gjendje të bëjë të njëjtën punë si 100 punonjës që gërmojnë me lopata. Sa më shumë prodhon një punëtor në një kohë të caktuar, aq më produktiv është. Duke qenë se ekonomitë zakonisht maten duke përdorur produktin e brendshëm bruto, produktiviteti kolektivit të gjithë punëtorëve është shumë i rëndësishëm, sepse ekzistojnë vetëm 3 mënyra për të përmirësuar prodhimin e brendshëm bruto ose rezultatet totale ekonomike. E para, duke i detyruar punëtorët të punojnë më gjatë. Nëse 1 milion punëtor mund të prodhojnë $30 në një orë, dhe nëse ata punojnë 1000 orë në vit, atëherë ajo ekonomi do të ketë një GDP prej $30 miliardësh. Dhe nëse i detyron punëtorët e saj të punojnë 2000 orë në vit, ka dyfishuar prodhimin e brendshëm bruto në $60 miliardë. Mënyra e dytë është rritja e numrit të punëtorëve. Shkalla e pjesëmarrjes në fushim punëtore në një vend si SBA dhe Japoni është vetëm rreth 63%, që do të thotë se pothuajse 40% e njerëzve në moshë pune nuk punojnë. Teorikisht, nëse një ekonomi me 1 milion punëtor do të dyfishonte shkallën e pjesëmarrjes në fushim punëtore në 2 milion punëtor dhe variablat e tjera do të mbeten të pandryshuar, ajo gjithashtu do të dyfishonte prodhimin ekonomik. Japonia është gjithashtu e njohur për kulturën e punësimit me orë të gjata, edhe nëse ata nuk janë produktiv. Sipas makroekonomistëve, ekonomia japoneze nuk mund të përparojë duke kërkuar njerëzve të punojnë më shumë se sa ata janë duke punuar aktualisht, që është më shumë se në çdo vend tjetër në botë. Gjithashtu, për shkak se të gjithë janë të mbi ngarkuar, Japonia është një ndër vendet me numrin më të ulët të lindshmërisë në botë. Problemi ka marrë edhe një drejtim tjetër, pasi një pjesë e madhe popullsisë konsiderohen në moshë për të pasur fëmijë. Kjo ushtron më tepër presion mbi brezat e rinj për të kujdesur për prindrit apo të moshuarit. Si pasojë e kësaj, i largon ata nga të menduarit për të krijuar një familje të re. Stagnacioni gjithashtu ka ndikuar në paga, pasi pagat mesatare në Japoni janë gjithashtu dukshëm më të ulta se në vende si SBA, Kanada, Australi dhe Europa Perëndimore. 3 dekada më parë, japonezët pagueshin një lloj apo me paga edhe më të larta. Në Japoni dhe kryesisht në Tokyo,
përflitet shpesh për strehimin me kostet të përballueshme, se sa në shumicën e qyteteve të tjera në botë. Ka një bollëk banesash në Tokyo dhe në të gjithë vendin. Një arsye pse banesat kanë çmim të ulët është sepse pagat në Japoni nuk kanë ndryshuar në 3 dekada. Strehimi i përballueshëm mund të duket pozitiv në sipërfaqe, por hapësirat janë shumë të vogla dhe u mungon luksi që gëzojnë shumica e njerëzve anë mban botës. Japonia ka pasur gjithashtu inflacion shumë të ulët, që do të thotë se kompanit e kanë patur të vështirë të rrisin çmimet e produkteve vendase, çka e bën më të vështirë krijimin e mallrave që do të konkurrojnë globalisht. Përgjatë dekadave, një ekonomi duhet të analizojë dhe mas sa produktiv janë njerëzit, sepse përcakton gjithçka, që nga cilësia e jetës deri te konkurrenca globale. Japonia ka ruajtur standard të lartë jetese pavarësisht stagnimit të saj dhe madje vepron në disa pika më mirë se sa ekonomitë perëndimore. Por nëse produktiviteti i saj ngec për një kohë të gjatë, bota përreth saj do të rritet dhe jo vetëm që do të jetë në luftë të vazhdueshme për të qenë konkurruese, por rrezikon edhe largimin e punonjësve të kualifikuar që parashikojnë të ardhmen jashtë vendit.